Regjizori Eduard Grishaj duket se e ka marrë me më shumë sportivitet se sa Arbana Osmani, zhurmën e madhe në riet për Big Brother. Teksa Arbana ka nisur ndëshkimet për publikun që komenton negativisht, duke i larguar nga profili i saj me një blok, Eduard i pranon të gjitha llojet e komenteve. Duke bërë ironi të holla, ai tregon se si ndjekësit ndryshojnë mendim dhe mënyrën e të shkruarit në varësi të dinamikave të programit. Rubrika Mesazhet në Instagram. O Eduard Grishaj, o cun legend, mendon se do na e hedhësh neve ti. Ke futur atë Luizin tën nga Shkodra dhe i mban anën atij. Nuk la rob bashare ofenduar aty brenda dhe ti e mbron gjithë ditën. Nuk e faj ti, por ne që ju shikojmë, produksioni fëlliqur, nuk do t'ju shikoj më njëri. I njëjti person 8 ditë më vonë. O Eduard, ik mor legend, t'ju vi turp çfarë po i bëni Luizit. Ti s'ke as gjak as fe, do na e hedhësh neve, e dim skenarin tuaj të fëlliqur. Ju do i hiqni sonte Luizin o plera, bashkë me atë gruan tënde me zemër të kalbur. 24 orë më vonë, biseda ku ndjekësi kërkon t'i thot Arbanës t'i heqë blokun. Produksioni ka qenë shënjestra e kritikave të publikut për gjuhën e dhunshme, bullizmin, fjalorin banal dhe promovimin e dhunës që po bëhet në këtë edicion të Big Brother, ndërkohë që s'janë marrë ende masa serioze.